Përshëndes të gjithëve, mirë se vini në këtë hapësirë të parë informative me mua Siklajda Shorja. Konfirmohen edhe 16 raste të reja me COVID-19 në 24 orët e fundit. Sipas Task Force-s, deri tani janë konfirmuar 16 raste të reja si pasojë e 152 testimeve. Sipas Ministrisë, deri tani janë 15 viktima me moshë mesatare rreth 66 vjeç, nga të shtruarit në infektiv, 4 prej të cilëve të intubuar. Në 24 orët e fundit janë testuar 152 raste, ndërkohë që kanë rezultuar pozitiv me koronavirus 16 persona. Një fakt shqetësues u publikuar nga Ministria e Shëndetësisë është mosha mesatare e qytetarëve të prekur nga COVID-19, e cila rezulton të jetë 50 vjeç. Personat të cilët janë prekur nga COVID-19 gjenden në Tiranë, në Durrës, në Fier, në Korçë dhe në Kavaj. Këto janë rrethet të cilat janë më të prekura. Në midis këtyre personave të testuar, deri më tani janë konfirmuar 259 raste me COVID-19. Çdo ditë rritet numri të shtruarve në spitalin infektiv, ndërsa problematike mbeten rastet në terapinë intensive. Në shërbimin e infektiv janë aktualisht të shtruar 79 persona, nga të cilët 7 prej tyre janë në kujdesin intensiv dhe ku 4 prej tyre janë në gjendje kritike për jetën të intubuar. Vetëm në 24 orët e fundit ka ndruar jetë 2 persona, 77 vjeçari nga Kavaja, i cili postoi infarkt të papritur, dhe 69 vjeçari nga Hasi, i cili ishte në respiracion të intubuar. Numri i personave të cilët kanë humbur jetë fatkeqësisht nga COVID-19 në Shqipëri deri më sot është 15 dhe mosha mesatare e tyre ka qenë 66 vjeç. Në përditësimet e fundit të Ministrisë së Shëndetësisë, njoftohet se 24 orët e fundit janë shëruar 15 pacientë, duke quar numrin të shëruarve nga COVID-19 në 67. Do të shkojmë në një lidhje të drejt për drejt me gazetarin tonë Angela Celibashi në spitalin infektiv. Angela, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klajda. Si paraqitet situata e të shtruarve dhe a ka patur raste të reja të paraqitura në spitalin infektiv? Në fakt, ditën e sotme do të doja që ta nisja me një lajm të mirë të raportuar nga Ministria e Shëndetësisë ditën e djeshme, e cila njoftoi se edhe 9 persona të tjerë të cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 janë shëruar, edhe pas 2 testimeve për situatën e COVID-19, ata kanë rezultuar negativ, duke e quar kështu numrin e personave të shëruar në 76. Duhet thënë në fakt se mes të shëruarve janë edhe 5 mjek në 24 orët e fundit, të cilët kanë rezultuar negativ pas 2 testimeve, të cilët mjekët dhe personat e tjerë të cilët kanë rezultuar të tillë, pra të shëruar plotësisht, duhet ndërkohë të qëndrojnë edhe 14 ditë në të izoluar në shtëpitë e tyre për të bërë kështu të mundur çdo lloj parandalimi të përhapjes apo edhe të rishfaqjes së këtij virusi tek këta persona. Ndërsa sa i përket të shtruarve në spitalin infektiv, këtu ndodhen 79 persona, nga të cilët 7 janë në terapi intensive dhe 4 janë të intubuar, pra në gjendje më të rëndë për jetën. E qartë, Angela, të falenderoj për këto detaje që përcolle drejt për së drejti këtu në ekranin e Ora News, për të shkuar në të tjera zhvillime, ndërsa fati hapjes së shkollave dhe universiteteve u shtyp pa fat deri në fund të pandemisë. Ministri i Arsimit Besa Shahini ka njoftuar se mësimi online do të vijojë si në 4 javët e para. Mësuesit do të vijojnë komunikimin e tyre të përditshëm me nxënësit, duke u kujdesur të mos mbingarkojnë nxënësit me koncepte të reja dhe duke u kujdesur gjithashtu për oraret se kur mbajnë këtë komunikim me nxënësit dhe prindërit e tyre, shpreh ministria në një komunikim në rrjetet sociale. Nga ana tjetër, ministria Shahini fton të gjitha universitetet të kalojnë të gjitha lëndët online, sepse nuk jemi të sigurt se sa do të zgjasë kjo periudhë, ndaj duhet dhënë shansi secilit student që të mbyll studimet e veta në kohë, thot ministria e Arsimit. Ndërkohë, masat shtrënguese në vend për shkak të pandemisë koronavirusit do të vijojnë deri në përfundim të kësaj situate. Vendimi u mor nga qeveria, ndërsa kryeministri Rama në një intervistë ekskluzive për Ora News tha se 10 ditët e ardhshme janë vendimtare për Shqipërinë. Kreu i qeverisë tha se nuk mund të anullojë koncesionet që kanë të bëjnë me shërbimet bazë për popullsim.
Qeveria shqiptare ka shtyr pa afat masat shtrënguese deri në përfundimin e pandemisë. Në një intervistë ekskluzive për Ora News, kryeministri Edi Rama u shpreh se ditët e para të prillit do të jenë vendimtare për marrjen e masave shtesë ndaj koronavirusit. Kemi 10 ditë për të ndjekur dinamikën dhe duke pasur parasysh që ky 10 ditë ka goxha pesh në përcaktimin e profilit që ka lufta jonë, thellësisë penetrimit të armikut në funksion dhe të parashikimeve të mundshme dhe të parafërta që mund të bëjmë për periudhën kur armiku do fillojë të rriqet. I pyetur nëse në ditët e ardhshme do të ketë testime në masë, kreu i qeverisë u shpreh se për këtë çështje duhet të vendosë Komiteti Teknik i Ekspertëve. Në Shqipëri deri tani nuk ka munguar asgjë. Strategjia e tamponeve është strategji që nuk e përcaktoj unë, e përcaktojnë ekspertët. Qeveria nuk do të marrë asnjë masë lehtësuese për sa i përket pagesës së ujit. Faturat e ujit pishëm ju do ta dini që janë atribut i gjitha bashkive, nuk janë atribut i qeverisë. Qeveria s'ka punë fare me faturat e ujit pishëm. Edi Rama nuk ka ndërmend të marrë parasysh anulimin e PPP-ve siç ja kërkon kryetari i opozitës Lulzim Basha. Nuk kam kohë për të humbur duke u përgjigjur gjithmonë për të njëjtat gjëra që janë kënga e pambarimt e një gjinkalle që nuk di të bëj asgjë tjetër përveç se të përsërisi këngën e vet. Ndërsa për sa i përket akuzave për tenderin për furnizimin e ushqimeve të rezervave të shtetit, kryeministri e cilëson si një debat politik në kohë lufte. Një gënjeshtër dhe një gomarllëk, më falni se duhet ta them ashtu siç është, me brirë, shfaqje, të cilat në kohë paqe janë të padenja, ndërsa në kohë lufte janë të dënueshme. Qeveria nuk ka parashikuar paketë lehtësuese për mediat, por edhe pse u kujdes të mos ironizonte, sqaroi se pse e ka ngritur RTV-n. Unë e kuptoj që RTV-ja do të jetë e hapur për informacion, por publiku informohet edhe nëpërmjet kanaleve tjera, ndaj e bëra pyetjen. Kur përdor ironinë, duhet të jesh i përgatitur që ta marrësh mbrapsh. Po unë s'po ta kthej mbrapsh siç do ta meritoje, por po të them këtë, që RTV-ja nuk kushton asnjë kokër leku. RTV-ja është një dritare në Facebook si të gjitha dritaret në Facebook të gjithë njerëzve që përdorin video në këtë planet. Dakord? Edhe emri RTV është vënë që ju të gjithë të bini në një grep qorrazi dhe edhe të bëni këtë që bëni. Edhe pse qytetarët duhet të marrin një autorizim për të bërë pazarin apo për të kryer veprimet në banka, situata nuk është disiplinuar as pak. Që në orët e para të mëngjesit, qytetarët krijojnë radhë të gjata, po për një vëzhgim në Tiranë kemi gazetarin Besar Bajraktaraj. Besar, të përshëndes. Përshëndetje, Siglala. Si paraqitet situata? Në fakt është kthyer në një përditshmëri tashmë radhët e gjata në të qytetarëve që në orët e para të mëngjesit për të marrë shërbime nga më të ndryshme të në disa prej tregjive, por dhe në bankat e nivelit dytë, ku qytetarët paraqiten që prej orëve të para për të marrë shërbime dhe presin në radhë. Unë ndodhem në një bank të nivelit të dytë në zonën e shkollës së bashkuar, ku prej disa në fakt që në orët e para të mëngjesit kur është hapur dhe kjo pikë, qytetarët kanë mbritur për të marrë shërbime dhe një pjesë të tyre në fakt dhe për të hapur llogari për të marrë më pas të siguruar pagën e luftës, ashtu siç është konsideruar nga autoritetet, pra pagesën për bizneset të cilët janë mbyllur gjatë kësaj kohe nga si pasojë e masave të shtuara të marra nga ana e qeverisë. Në fakt qytetarët në disa raste janë të disiplinuar, por ka ende qytetarë të cilët të qëndrojnë në rradhë dhe nuk mbajnë distancën apo qëndrojnë në afërsi të njëri tjetrit dhe kështu është dashur disa herë ndërhyrja e punojësve të policisë në disa prej bankave për të shmangur radhë dhe për të udhëzuar qytetarët që të mos krijojnë tubime apo që të mos qëndrojnë pranë njëri tjetrit. Në fakt, shkurtimi i punojësve dhe vazhdimi i punës vetëm me një sportel nga ana e bankave ka bërë që radhët e qytetarëve të jenë të gjata dhe në disa prej rasteve të mos kryejnë punë dhe të mos hapin llogarinë që ata kanë mbritur që në orët e para të mëngjesit, siç është njoftuar dhe nga ana e autoriteteve.
E qartë Besart, falenderoj për këto informacione që përcollen në këtë hapësirë të parë informative. Për të vijuar me të tjera zhvillime, rreth 100.000 qytetar kanë aplikuar përmes e-Albanias dhe mesazheve telefonike për të marrë leje për të dalë më një prill nga shtëpitë, veç atyre që janë të punësuar. Fasha orare më e kërkuar është ajo mes orës 10 dhe 11 të ditës, ndërkaq 1.400 qytetar janë dëshkuar gjithsej për shkelje të këtyre masave. Rreth 1.400 shqiptarë në të gjithë vendin janë gjobitur ditët e fundit pasi kanë shkelur rregullat e aktit normativ të qeverisë për masat anti-Covid-19, që në total përllogaritën në afro 15 milion lek. Vetëm një ditë më parë, 111 qytetarë janë gjobitur me 10.000 lek, pasi u kapën nga policia duke lëvizur në këmbë apo me biçikleta në orët e pasdites pa ndonjë arsye apo emergjencë. Ndërkohë që 24 shoferëve që kanë shkelur urdhrin e ndalim qarkullimit janë dëshkuar me heqje të lejes së drejtimit dhe bllokim të makinës. Masa ka patur dhe për njësi tregtare që nuk kanë zbatuar orarin e mbylljes, në të gjithë vendin janë gjobitur 9 njësi. Për 3 ditësh ka nisur dhe marrja e lejeve për të kryer pazarin. Sipas masave të marra për të kryer pazar në qendrat urbane, një pjesëtar i familjes duhet të aplikojë në e-Albania apo në numrin falas 55 155 për të pajisur me autorizim, ndërsa pensionistët nuk u lejohen në mënyrë kategorike të dalin nga banesa. Për ditën e martë 31 mars, mësues se kanë aplikuar në portalin e Albania 60.200 persona, ndërsa me SMS 39.066, fasha orareve më e kërkuar mbetet ajo e orës 10 me 11. Në një mod të keq me rreshje dëbore dhe temperaturat e ulta, 10 qytetar shqiptar kanë mbetur sërish në pikat kufitare mes Greqisë dhe Shqipërisë. Shkak është bërë vendimi i palës shqiptare për të mbyllur kufirin në kuadër të masave për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Ndonë se një mot i keq me rreshje të dendura dëbore dhe temperatura që shkuan disa gradë nën zero, 10 qytetarëve shqiptar ju është dashur të qëndrojnë sërish, të mërkurën, në pikat kufitare me Greqinë. Kjo pasi ata nuk janë lënë të hyjnë në Shqipëri nga autoritetet shqiptare, si pasojë e ndalimit të lëvizjeve dhe qarkullimit për shkak të masave kundër koronavirusit. Në 2 pikat kryesore kufitare gjatë gjithë ditës së mërkurë ka pasur shumë qytetarë shqiptar që janë ndaluar të hyjnë në territorin shqiptar pa mundur të gjejnë një zgjidhje nga autoritetet shqiptare. Situata vijoi të ishte e njëjtë edhe në orët e mbrëmjes të së mërkurës, ku në 2 pikat kufitare, atë të Kakavijës dhe Kapshticës, më shumë se 300 qytetarë shqiptar kanë pritur me orë të tëra për të kaluar kufirin dhe të udhëtojnë drejt Shqipërisë. Përveç atyre që kishin ardhur me makina private apo taksi, ishin edhe 3 autobus, 2 në Kakavijë dhe 1 në Kapshticë që janë bllokuar në zonën asnjanëse. Pasi kanë vulosur pasaportat në sportelet e palës greke, ata kanë qëndruar në tokën asnjanëse pasi pala shqiptare nuk pranonte të kryente procedurat për hyrje në territorin shqiptar. Ndërkohë që sot, Greqia pavarësisht udhëzimit të Bashkimit Evropian ka njoftuar zyrtarisht Shqipërinë se çdo shqiptar që ka kaluar kohën e qëndrimit të parashikuar prej 90 ditësh në zonën Schengen, duhet të dëshmojë në autoritetet greke se ka 50 euro për çdo ditë qëndrimi, siguracion shëndetësor dhe një adresë qëndrimi në Greqi. Ka hyrë në fuqi paketa e ndihmës ekonomike që ka miratuar qeveria për t'i ardhur në ndihmë atyre që kanë ndërprer punën për shkak të situatës me koronavirusin. Rreth 60.000 persona do të përfitojnë pak 260.000 lekë, ndërsa janë dyfishuar edhe pagesat e papunësisë dhe ndihma ekonomike. Nga prilli ka hyrë në fuqi dhe vendimi për indeksimin e pensioneve. Ka nisur të mërkurën zbatimi i paketës financiare që do t'i vijë në ndihmë bizneseve të vogla dhe grupeve vulnerabël për të përballuar pasojat ekonomike që po shkakton situata e pandemisë së koronavirusit. Paketa ekonomike do të ketë një zgjatje kohore prej 3 muajsh dhe prej saj do të përfitojnë së pari të gjithë të vetë punësuarit dhe të punësuarit në subjektet e biznesit, me të ardhura vjetore deri në 14 milion lekë dhe që kanë ndërprer aktivitetin pas urdhrit të qeverisë. Ata do të paguhen me pagën minimale prej 26.000 lekësh në muaj. Për rastet kur individi është i vetë punësuar, do të përfitojë pagesë minimale edhe një nga punonjësit e pa deklaruar. Nga kjo kategori pritet të përfitojnë rreth 60.000 të punësuar. Ndërkohë, për të përfituar pagesën e luftës, aplikimi duhet të bëhet nga kompania apo biznesi, e cila duhet të plotësojë një formular dhe ta paraqesë listën e punonjësve pranë drejtorisë së tatimeve.
Më pas, drejtoria e përgjithshme e tatimeve, pas një verifikimi 10 ditor, do t'i paraqes listën e përfituesve të ndihmës financiare, drejtorisë së përgjithshme të Thesarit dhe më pas do të bëhet pagesa për individët. Një tjetër kategori që trajtohet nga kjo paket janë edhe ata që përfitojnë ndihmë ekonomike dhe personat me aftësi ndryshe, të cilët gjithashtu do të kenë 2 fishim të pagesës. Ndërkaq, duke filluar nga ky muaj, rritje do të pësojnë edhe pensionet për afro 650.000 të moshuar. Në fakt bëhet fjalë për indeksimin e përvitshëm të pensionit, që këtë vit është përcaktuar të jetë 2.3 përqindjeje. Nga ky indeksim do të përfitojnë një rritje minimale pensionet e pleqërisë dhe ato të posaçme. Për të ndihmuar sadopak buxhetin e shtetit për 3 muajt e ardhshëm, Kryeministri Edi Rama, ministrat e qeverisë dhe deputetët do të marrin 50% të pagës së tyre për shkak të gjendjes së krijuar nga koronavirusi. Në këtë vendim përfshihen edhe nënpunësit e institucioneve të administratës shtetërore, të cilët janë antar të këshillave, të bordeve apo të komisioneve dhe institucioneve të administratës shtetërore, të institucioneve publike të arsimit të lartë, të njësive të fondeve speciale, të ndërmarrjeve shtetërore dhe të shoqërive tregtare, që do të marrin gjithashtu 50% të pagës dhe nuk do të përfitojnë shpërblimin mujor për katës. Paga e deputetëve nuk është prekur dhe nuk përmendet në këtë vendim qeverie, ndërsa më herët presidenti Ilir Meta deklaroi vetë se paga e tij, por edhe e zyrtarëve të presidencës që janë solidarizuar me emergjencën, do të shkurtohet sipas planit të bërë publik nga qeveria. Lideri i opozitës, Lulzim Basha, ka dalë para medias për të përshëndetur vendimin e Agjencisë së Prokurimeve Publike për të anulluar të gjitha prokurimet që nuk lidhen me emergjencën e shkaktuar nga koronavirusi. Basha ka theksuar se kjo u kërkua nga opozita javë më parë, pasi me këtë lëvizje kursehen 200 milion euro nga buxheti i shtetit. Por sipas Bashës, pasi këtij vendimi qeveria duhet të anullojë edhe koncesionet. Kryetari i opozitës Lulzim Basha përshëndeti vendimin e Agjencisë së Prokurimeve Publike për të anulluar të gjitha prokurimet përveç atyre që lidhen me emergjencën e shkaktuar nga koronavirusi. Por ky vendim, sipas Bashës, është i pamjaftueshëm. Ai kërkoi me vendosmëri anullimin e të gjitha koncesioneve dhe orientimin e parave për tejkalimin e situatës. Ndaj duhet lëmë me një anë çdo lloj propagande dhe çdo lloj justifikimi. Është e pafalshme të vazhdojnë kontratat koncesionare, 120 milion euro rezervë, të cilat urgjentisht duhet derdhen tek emergjenca. Është e pafalshme të mos rishikohet urgjentisht buxheti duke ndërprerë ato shpenzime operative dhe ato shpenzime të investimeve publike tashmë të dala tërësisht jashtë nevojave të situatës, në mënyrë që të mbështeten të gjitha familjet në nevojë. Basha ka kërkuar një paketë të plotë ndihme për familjet në nevojë dhe bizneset. Nuk ka më kohë për zvarritje. Nuk ka më kohë për fjalë boshe. Bosh janë frigoriferet e shqiptarëve, bosh janë dollapet e shqiptarëve, bosh janë kontot e shqiptarëve, bosh janë kontot e sipërmarrjes. Ndaj ky është momenti për të bërë gjithçka që kemi në dorë për të ndihmuar të gjithë ata. Lulzim Basha në përgjigje të interesit të medias tha se ai vetë nuk e ka kryer testin për Covid, duke theksuar se në konsult me mjekët nuk e ka parë të nevojshëm. Deri tani nuk kam pas asnjë indikacion që të më sipas këshillave të mjekëve apo të protokolleve të sigurisë të më detyronte të bëja testin. Koronavirusi është fjala që ka ngjallur panik në të gjithë vendin, por për shumë familje, shtetërrethimi ka shtuar forcën e klithmës së urisë. Familja Resulaj në Vlorë ka 5 antar, por prej ditësh tashmë jetojnë me më pak ndihmë, ndërsa kryefamiljari nuk ka mundësi për të siguruar të ardhura. Unë i friksuar jam në angrësia, jo në virus. Më shumë se koronavirusit i tremben urisë. Jam në altë pa buk jam, pa ndihma, pa gjë, fëmijët i kam pa punë, vetë jam pa punë, gruan pa punë, i them shtetit na ndihmoj. Është klithma për ndihmë një babai që nuk po arrin të sigurojë familjes bukën në tryez në këto ditë të vështira. Ndaj bukën këto kohë e kanë patur fal ndihmës së fëmijëve. Jo, jep një oris, jep makarona, jep në gjë, vetëm thjesht për fëmijët të unë. Familja Resulaj me 5 antar jeton në kushte ekstreme në qytetin e Vlorës. Ka drita. Jo, i ka neshur edhe ku di vlorën sot. Flen në një dhomë me qera pa energji elektrike dhe rrin në këtë barak. Kryefamiljari që më parë punonte në ndërtim, ka 3 muaj pa punë. Ku ka punon lopat, ku më ka dalë puna? Në këtë kohë lufte për mbijetesë kërkuan edhe ndihmën e bashkisë, por siç tregon kryefamiljari, ushqimet e premtuara ende nuk i kanë ardhur. Asnjë pakos ka marrë.
vajta në bashki, ikse ka rajoni. Vajta në rajon, ikse ka bashkia. I thashë po, ebri tim, qëllë e ka marrë, thashë. Në bashkinë e Vlorës janë evidentuar rreth 1500 familje në nevojë që do të mbështeten me ushqime, por në vazhdimsi shumë prej tyre janë ankuar se ndihmat nuk u kanë shkuar. 10 qytetarë kanë mundur të bashkohen me familjet e tyre pas disa ditësh ndarjeje për shkak të mbylljes së kufive. Mëngjesin e së mërkurës, 120 pasagjerë të huaj dhe shqiptar udhëtuan me Air Albania drejt Londrës. Pasagjerët u shprehen se pritën më shumë se 2 javë për të marrë konfirmimin, ndërsa procedurat e mbikëqyrur dhe nga disa përfaqësues të ambasadës britanike. 120 pasagjerë shqiptar dhe të huaj u thuan drejt Londrës në orën 8 të mëngjesit të së mërkurës me avionin Lezgushi të flotës së Air Albania, në kuadër të operacionit të riadesimit. Të shumt ishin ata që shfaqën emocionet se më në fund do të bashkohen me pjesën tjetër të familjes. Sigurisht e pa përgatitur, kur thanë mbyllje kufit që s'ka më fluturime, u shokuam, po pritëm, tha që do ndodhi më mbrapa dhe kaq. Po, ne kemi marrë direkt ambasadën angleze, gjithashtu edhe ambasadën shqiptare që është në Angli, dhe nëpërmjet atyre pastaj kemi regjistruar emrat, edhe i vështirë jo. Megjithëse kishin çik ndalesa se vonoheshin ndoshta nga numri i madh i njerëzve që kishte, po mirë. Jemi marrë me ambasadat tona, unë me ambasadën polaku, kurse motra me ambasadën greke, dhe ata na ndihmuan për fluturimin. Procedurat e nisjes u mbikëqyrën nga përfaqësues të ambasadës britanike në Tiranë, që shpjeguan për radio televizionin Ora mënyrën e përzgjedhjes së udhëtarëve. Përmes platformave të mediave online ne njoftojmë se do të ketë fluturime dhe të interesuarit duhet të aplikojnë. Prioriteti i parë janë të huajt që kanë mbetur këtu pasi kishin ardhur për pushime. Në vend të dytë renditen ata që kanë në shtetësi të huaj dhe në vend të tretë ata që kanë leje qëndrimi të huaj. Megjithatë, ne do të marrim parasysh dhe aplikimet e tjera që mund të vinë. Po të mërkurën, rreth 120 pasagjerë u planifikuan të mbërrin nga Londra, ndërsa rreth mbrëmjes një tjetër avion nga Roma ulet në Rinas. Këto fluturime do të mbyllen operacionin e riadesimit të ndërmarrë nga qeveria, ndërsa ata që mbetën jashtë Shqipërisë do të duhet të presin rinisjen e fluturimeve në një moment të dytë. 10 qytetarë kanë mbushur sheshet para bankave këtë të mërkur, shumica e tyre janë paraqitur për të hapur numrat e llogarisë për të përfituar pagesën e caktuar nga qeveria për të papunët e bizneseve të vogla, po ashtu si çdo ditë ruajtja e distancës ka qenë e vështirë për të ruajtur. As ndryshimi i kushteve atmosferike nuk e ka përmirësuar këtë situatë thuajse të përditshme përpara bankave. Orët e para të së mërkurës i kanë gjetur qytetarët në raste gjata në dyert e bankave, duke mos respektuar në shumë raste as distancën mes njëri tjetrit. Në rastet që u konstatuan thyerje të rregullave nuk mungoi as ndërhyrja e policisë. Ajo që i ka dyndur qytetarët sërish në banka ishte pikërisht urdhri për hapjen e llogarive për të përfituar pagën e caktuar nga qeveria me qëllim ndihmën ndaj bizneseve. Qem proces punës që nxjerri, e kam qenë çepar dje, e kam qenë letrën, po nuk ka kthy përgjigje. Kam marrë që të merr se ta mbyllet se për hap numër llogarie me marr lek që jam kontakt pune. Po, llogarin. Fluksi i madh i njerëzve, shkurtimi i orarit të punës dhe reduktimi i sporteleve në vetëm një ka bërë që orët e pritjes të jenë të gjata, në disa raste duke i kthyer qytetarët sërish ditën tjetër. Prandaj për një orë çfarë do bëj unë tani? Unë do marr biçikletë dhe ikë prapë. Gjë që s'bet, e dim që çfarë situate po e dim shumë mirë çfarë situate po jetojmë, po megjithatë ky është fakti. Do presim me radhën, tha 12:30 mbaroi, kena qenë dje që kena ardhur. Ata e konsiderojnë të pamjaftueshëm afatin e leje daljes në kushtet kur në banka radha është e gjatë. S'ma rrot punë për orë. Çfarë bëjmë? 3 ditë radhë nuk kam mbaruar dot punë. Duke marrë çfarë tani që mori leje, më zonë leje do la sot. Që me është orari i lejës. Situata ka qenë e njëjtë pothuajse në të gjitha dyert e bankave, pavarësisht thirrjes së autoriteteve për shmangjen e grumbullimeve edhe ruajtjen e distancës. Dhe këtu përfundojmë të hapësirë informative, unë ju falenderoj për vëmendjen bashkë, mirë u takofshim. One of the first things
people ask me is, but if you're from Australia, what are you doing here? If you had told me back in 2004, when I first decided to visit Albania, that I would end up spending 5 years of my life here, I would never have believed you. But that's Tirana, that's Albania. It can suck you in like a whirlwind and never let you go. The country is not very well known abroad, and that which is thought to be known is usually completely misguided or completely misunderstood. Well, it's in Mediterranean area. They speak Albanian. And Albania is certainly not without its problems. Lines. Whether it's at the elevator or the grocery store,